Cosa giri, bravo, per le spoglie? Svalarovici, la famiglia di. E la musica del posto me. E adesso lasciamo per lì, bravo. Let's go, papà. Oh, and it's my right there. Posto, Ibrahimi, Shabon de Kia, posto per i suoni, Ismail Herovici, la famiglia di Nepal, e la musica di Shalom Zine, Ano! Posto Sin Haziri, special per Nusser e Doi Zet Vole. Ah, e sta per comore, per suoni, e la musica di Shalom Paniva. Posto, Massimo Herovici mediante me, Rostemi, Shemsedini, Esodi, Vashkimi, la parità di Sures, Partita di Cicres, Asso Partita di Uve, la gente mi sta fin, e la pesero. La mano, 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 la Posto Lodini, alla principet, in shala martes sama shvet. Ashtu edhe musiket, ekstra inshallah. Ashtu edhe sultan me 5 dhe dro, Allah e rujt. Ajo! I gali shok, amore mërzi. I gali shok, amore mërzi. Doja, afrimi, me djenteve, special, për smajnin, rostemin, eksa për dajnëve të bashkimin, edhe për këtë harëmisht, rovshin samanet, Allah e rujt, i edhe për zëno. Vëllu mjë një smajn, i të shpët dhe i kërshi, Pashtu, smajnë për dhe special, Për syrë hazirin, për komarën e vetë, edhe me shumën i shalla për niva. Jesë shumë hajra vishti sultani, i konkëllu dhe shmi. I dhe shumë sultani, i smenjë hova hova. I shpejtën ka vërshini, vëllasti ti të kojshan. I shpejtën ka vërshini, Ismail Haimetet Pashtu, Zimalia për motrë vet Ashtu pra special synis Syn Hazirja për praj, për synis shikës Jena muziket një shalla për nima Që pra Sadri Shara Adem Shara Pashtu special për Ismailin Për këtë harëvisht Ashtu syrë hazirit apo prajë Për cjë dhe shikët zë shalla për një fa Ashtu pra, edhe fajiku, fajik shana Për Ismailin, Ismail hazirin, edhe familje ti në vale I edhe muzikën zë shalla për një fa shvejn I për kajnë një smajn I kajnë një sesa vjet I e kurra për sultani I nuk e po banket E kurra për sultanin E nuk e po banë kejetin O, një senjam O, po për gëjshisëm të
Ulaştı yaver ayağına, ulaştı yaver ayağına. Ulaşı şekil gönlü sultanı, ulaşı